Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ njohim me zhvillimet e ditës. Kontrolli i lartë i shtetit ka publikuar shifrat e dëmeve të shkaktuar nga institucionet në dëm të buxhetit të shtetit. Janë 1 miliard euro abuzime për të cilave 47 milion janë në shkelje të hapur me ligjin. Ndaj KLSH kërkon rikthimin e kësaj shume. Po ashtu në 9 muaj pjesa tjetër e faturës i shkon keq menaxhimit të ardhurave. 122 miliard lego se mbi 1.1 miliard euro është dëmi ekonomik që qeveria i ka shkaktuar buxhetit të shtetit vetëm për 9 muaj të vitit 2022. Ky është përfundimi një auditimi nga kontrolli i lartë i shtetit për periudhën janar-shtator 2022. Në auditim ja marrë në sit 147 institucione qëndrore në varësi të qeverisë dhe bashkive si ministri, drejtori të përgjithshme, agjenci, njësi të qeverisjes vendore, shoqëri aksionere, ku janë konstatuar shkelje të shumta që kanë sjellë dëm ekonomik, por edhe ndikim negativ në administrimin e të ardhurave ose shpenzimeve. Sipas raportit të KLSH, drejtoria e përgjithshme e tatimeve zën 97% të shkeljeve në fushën e të ardhurave, duke lejuar evazionin fiskal në një shifër rekord të abuzimesh prej afro 400 milion euro, vetëm 9 muajt e fundit. Pas tatimeve janë doganat me 846 milion lek abuzime si dhe 421 milion lek në fushën e shitblerjes dhe dhënjes me qira të pasurisë shtetërore. Ndërkohë që është evidentuar shkelje disiplinës financiare me ndikim negativ në performancën e administrimit të ardhurave, shpenzimeve dhe në përdorimin e fondeve publike në vlerën totale 74 miliard lek. Gjatë 9 mujorit të vitit 2022 në përfundim të 120 auditimeve të kryera, KLSH ka dhënë opinione për 97 prej tyre, si dhe ka përcjellë në prokurori një kallëzim penal. Në fjalën e tij në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike, Sali Berisha u shpreh se primaret janë kthyer në pasaportën e ndryshimeve thelpsore në parti dhe se kanë tronditur Edi Ramën dhe grupin e tij mafioz, ndërsa theksohet se Rama është i gatshëm që për të mbrojtur karrigen e vet, të marrë vendime dhe jashtë Shqipërisë si në Beograd. Në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike, Sali Berisha u shpreh se primaret janë kthyer në pasaportën e ndryshimeve thelpsore në parti dhe se duhet bërë gjithçka për suksesin e procesit. Primaret janë forma më, si thuash, më institucionale, më rëndësishme e kësaj hapje. Sot ne kemi mbi 200 e sa kandidatura, të cilat vinë nga Partia Demokratike, vinë nga shoqëria civile, vinë nga bota akademike, por edhe nga diaspora dhe emigracioni. Këto janë primaret e para që zhvillohen në këtë formë historinë e Partisë Demokratike dhe historinë e vendit. Gjatë mbledhjes së kryesisë, Berisha u shpreh ndër të tjera se primaret kanë tronditur Edi Ramën dhe grupin e tij mafioz. Në primare po paraqitem, jo si të krahut tjetër që jetojnë si me qenë në shpellat apo podrumet e mafjes, nuk i di kush se kush janë, se mu dalin se çfarë bëjnë, por janë të gjithë parantarëve, simpatizantëve tanë, janë në media, një proces që po vlerësohet në të gjithë spektrin politik, një proces që në fakt ka tronditur thellë Edi Ramën dhe grupin e tij mafioz, që në vend të rregullave të demokracisë ka përcaktuar në partinë e tij rregulla të bosit të mafjes që ku vendos vetë gjithçka, e mërën shkarkon, zëvënson, bën pa pyetur, nuk e ekzistojnë as forume, nuk e ekzistojnë vote e lirë. Ndërkohë Berisha sulmoi ashpër kryeministrin Edi Rama, ndërsa theksoi se shqiptarët quhet popull i gomones për shkak të narkoshtetit. Mund të zhvillohet, përndryshe, kjo praktikë, kjo tregon, sot ne jemi popull i gomoneve. Ne sot jemi popull i gomoneve. Dhe të nëruar antarët kryesisë, në qofë se 30 vite më parë ne u bëm popull i gomoneve për shkak absolutisht të kafshatës, sepse ishim të tretit më të varfrit nga diktatura, dolem të tretit më të varfrit në botë, sot jemi popull i gomoneve për shkak të një regjimi, një narkoshteti. Mes të tjera, sa i tha se Rama është i gatshëm që për të mbrojtur karigen e vet të marrë vendime dhe jashtë Shqipërisë si në Beograd. Aleancë trilaterale Beograd-Shkup-Tiranë, e cila është një aleancë përçarëse në rajon dhe që kërcënon interesin kombëtar të shqiptarëve
me izolimin që përpiqet t'i bëj Kosovës apo me imponimet që përpiqen t'i bëjnë Kosovës. Partia Demokratike e ka theksuar thekson se vendimet për Partinë Demokratike duhet të merren nga antarët dhe mbështetësit e saj. Vendimet për Shqipërinë duhet të merren në Tiranë nga shqiptarët dhe ky mbetet një qëndrim i palkundur i saj. Ndërse konstaton se Edi Rama për karrigën e tij është i gatshëm të pranojë vendimin nga kushdo dhe cili do jashtë këtij vendi për të mujt me forcuar në një mënyrë apo një tjetër, ose për të zgjatur jetën pushtetit të tij. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha në një komunikim për media deklaroi se dita e njëjtë në kuvend do të jetë mjaft e rëndësishme duke cilësuar si betejë parlamentare sa i takon çështjes kryesore për diskutim portin e Durrësit. Gjatë mbledhjes së grupit parlamentar, Berisha veçoi një konflikt të ri që sjell ky projekt, konflikti mes qeverisë shqiptare dhe një kompanie gjermane, e cila ka një koncesion për 35 vjetësh në portin aktual. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha paralajmëroi betejë të ashpër të njëjtë në seancë dhe më pas në gjykatën kushtetuese kundër projektit për portin e ri të Durrësit. Gjatë mbledhjes së grupit parlamentar, Berisha veçoi një konflikt të ri që sjell ky projekt, konfliktin mes qeverisë shqiptare dhe një kompanie gjermane, e cila ka një koncesion për 35 vitesh në portin aktual. Kreu i PD publikoi letrën e kësaj kompanie, ku paralajmërohet parlamenti dhe shteti shqiptar se projekti cënon marrëveshjen koncesionare që ata kanë. Si pas njeni tret kontratës koncesionit MS, ka të drejtën e parë për të zhvilluar të vazhdoj aktivitet në saj si pas të njëjtave kushtet kontratës koncesionit. Ne thot, ruajm të drejtën të normarim të gjitha hapat ligjore për këte de facto përfundim të parakoshëm të marrëveshjes koncesionare çka mund të kushtoj shqiptarve xhepave të tyre 2-300 milion euro pas lloj hezitimi, po këto Edi Rama merr bashkë me klientelën e tij 60% aksionet të fsheta që i ka në këtë kompani, kurse shqiptarët paguajnë haraçin përveç se 2 miliard për portin e ri, paguajnë tani edhe gjobat e tmerrshme. Berisha ka theksuar se projekti për portin e Durrësit është çështja më korruptive në vitet e fundit. Porti i Durrësit përbën aktin më madhor të krimit ekonomik të një organizate strukturuar kriminale me të cilën shqiptarve u plaçkitet pasuria numër 1 kombëtare e tyre publike kombëtare e tyre. Kryu i Partisë Demokratike përsëriti akuzat se pjesë e projektit të portit të Durrësit është edhe Lulzim Basha, duke deklaruar se menaxheri i kompanisë së familjes Basha është dhe menaxher në kompaninë e marrë. Mbetemi larg Prishtinës. Ndërkohë, në lidhje me buxhetin, Partia Demokratike ka propozuar 23 amendamente, mes të cilave edhe një amendament për dëmshpërblimin e familjeve që u përballen me përmbytit gjatë këtyre ditëve. Për krijimin e fondit rezerv të keshit në mënyrë që dëmshpërblimi i të përmbyturve të mos jetë më çështje mundësie, por çështje detyrimi real ligjor, ku keshi do detyrohet të marrë një fond rezerv 15 milion euro për të përballuar përmbytjet që krijon me digat në zonën mbi të cilat janë të vendosura digat. Propozimet e tjera të Partisë Demokratike lidhen me rritje pagash e pensionesh dhe heqje taksash, por këto propozime synojnë kryesisht të tregojnë se çfarë vizioni ka PD, pasi nuk ka gjasa të pranohen. Ambasadori e SBA-ve në Tiranë Njuri Kim u takua të martën me ministrin e drejtësisë Ulsi Manja për të shqyrtuar progresin në zbatim të reformës në drejtësi dhe rëndësinë e saj për aspiratat e Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian. Në Twitter, ambasada amerikane bën me dije se mes diplomatës së lartë dhe Ulsi Manjës u fol për arritjet në drejtësi. Më pak si një muaj nga përzgjedhja pasuesit Arben Krajas në krye të SPAK, ambasadori amerikane në Tiranë Njuri Kim po takohet me përfaqësuesit e drejtë për drejtë të zbatimit të reformës në drejtësi. Në Twitter, ambasada amerikane bën me dije se mes diplomatës së lartë Ulsi Manjës u fol për arritjet në drejtësi. Ambasadori Njuri Kim u takua me ministrin e drejtësisë Ulsi Manja për të shqyrtuar progresin në zbatimin e reformës në drejtësi dhe rëndësinë e saj për aspiratat e Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian. Ambasadori theksoi sërish që presidenti Biden në qershor 2021 e
identifikoi luftën kundër korrupsionit si një interes thelbësor të sigurisë kombëtare, sepse kërcënon sigurinë, barazinë ekonomike, progresin dhe demokracinë. Takimi me ministrin e drejtësisë vjen në të njëjtën ditë me deklaratat e forta të Yuri Kim. Të martën në Twitter, ajo shkroi se ka përpjekje për të manipuluar garën për zgjedhjen e kryetarit të ri të SPAG. Diplomati i lartë bëri thirrjen për një proces të rregullt pa ndërhyrjen e atyre që shfrytëzojnë metodat e vjetra të manipulimit dhe që janë kundërshtar të reformës në drejtësi. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, pyetur për deklaratat e Yuri Kim, tha se socialistët shqetësohen për çdo veprim që synon të cënojë zbatimin e reformës në drejtësi. Themi ngjarje të pakëndshme apo vëmendje e shtuar e kërkuar për ta imunizuar nga ndikime apo nga deformime të procesit, pa tjetër që shqetson një lloj edhe qeverinë shqiptare dhe ne jemi në kraun e përsosjes së reformës drejtësisë, plotësimit të institucioneve me personalitetet, me integritetin më të lartë në mënyrë që kjo reform të jetë një nga sukseset historike të kësaj majorance gjithashtu. Në garën për drejtuesin e ri të prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar janë tre prokuror. Ata janë Adnan Xholi, Edvin Kondilli dhe Altin Dumani. Deri në 18 dhjetor, kur i mbaron mandati 3 vjeçar Arben Krajës, Këshilli i Lartë i Prokurorisë duhet të ketë gjuar platforma dhe zgjedhur me shumicë votash një prej tre kandidatëve. Në zgjedhjet lokale të 14 majit të vitit 2023, votimi elektronik do të realizohet vetëm në Vorë dhe jo në 6 bashki, shkak mos aprovimi i fondit 37 milion euro i kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kreu i KQZ-s Ilirian Çelibashi tha për mediat se afatet kohore janë drejt ezaurimit. Zgjedhjet e 14 maj 2023 pritet të zhvillohen sërish me fletë votimi, duke përjashtuar teknologjinë. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Çelibashi shprehet pesimist për realizimin e projektit, që do nxjerrte menjëherë rezultatin në 6 bashki, e shkak për këtë janë të gjitha forcat politike. Ka deklarime sporadike publike të përfaqësuesve të tyre në lidhje me interesin për ta zgjeruar votimin elektronik, por të paktën nga ajo që unë kam konstatuar personalisht, nuk duket se ka një shtys të fort, edhe pse ka një lloj interesi, të themi. Në fund fundit është çështje e tyre kjo. Në financimin e fushatës elektorale ai ka kërkuar më shumë saktësime për sa i përket partive. Ka nevojë për përmirësime, më së paku për plotësime, po edhe pse jo edhe për qartësime të mëtejshme si të kodit zgjedhor, ashtu edhe të ligjit për partitë politike. Përsa i përket aspektit regulator të financimit politikës në përgjithësi dhe financimit fushatës në përgjithësi. Megjithatë, përsa i përket financimeve ruse, ai e vuri theksin te përcaktimet e kodit. Ka parashikime në kodin penal dhe në kodin zgjedhor, por më së shumti në kodin penal në lidhje me këtë çështje dhe janë çështje të cilat do duhet të dhe me sa di un janë në janë duke u adresuar nga organi i prokurorisë. Përbën shkelje të rënda të ligjit, të cilat klasifikohen si vepra penale dhe si të tilla ato do duhet të trajtohen nga organet përkatëse të drejtësisë, prokuroria dhe gjykata. Me shumë kujdes Çelibashi kërkon nga kryetarët aktual të bashkive që do të rikandidojnë, sipas të investimet publike nuk duhen përdorur për fushatë. E të mëdhejme të tjera informacione, gjykata e posaçme ka refuzuar kërkesën e prokurorisë për caktimin një mase të re arresti nda ish deputetet partisë socialiste Alçi Blako për inceneratorin e Elbasanit. SPA ka apeluar vendimin ndërkohë avokatës dhe të akuzuarve për skandalin ka ndërzuar prapsimet e tyre në prokurori. Ata kundërshtojnë akuzat për kërkojnë gjykim të shkurtuar, çka në fund të procesit u mundëson uljen e 1/3 së dënimit. Gjykata e posaçme ka refuzuar kërkesën e SPAK për caktimin në një mase të re arrest me burg ndaj ish deputetit Alçi Blako për dosjen e inceneratorit të Elbasanit. Mësohet se kjo ka ndodhur 2 javë më parë pasi prokuroria ka finalizuar hetimet dhe përgatiste dosjen për ta dorëzuar në gjykatë. Toga Dezeza kanë refuzuar kërkesën ndërkohë që SPAK është drejtuar gjykatës së apelit me kërkesën për masën e re ndaj ish deputetit. Ai ndodhet aktualisht në arrest për llogaritë
dosjes së inceneratorit të Elbasanit. Kërkesa e prokurorisë për masën e dytë do të shqyrtohet të njëjtën në orën 8:30, ndërkohë avokatët e të pandehurve për çështjen e inceneratorëve kanë kundërshtuar akuzat në prapësime të dorëzuara për finalizimin e hetimeve. Ata kërkojnë gjykim të shkurtuar që ka u jep mundësinë e uljes së 1/3 së dënimit në fund të procesit. Avokatët kanë dorëzuar pretendimet e tyre në lidhje me akuzat e ngritura nga SPAK në aktin e mbylljes së hetimeve dhe dërgimit të dosjes në gjyq. Avokati Klodian Zotos në prapësimet e tij dorëzuar në SPAK ka pretenduar se nuk ka kryer evazion fiskal, si dhe të gjitha dokumentacionet janë bërë në konfirmim të ligjet në kushtet e një emergjence midisore të shpadhur nga institucionet. Në të njëjtën mënyrë ka vepruar edhe avokatët e të pandehurve të tjerë, të cilët kanë pretenduar se nuk kanë shkelur ligjen dhe nuk kanë kryer asnjë prej veprave penale që pretendohen nga ana e SPAK. Pas analizimit të prapësimeve të dorëzuara nga avokatët, prokurori Klodian Braho pritet të dërgojë dosje në gjykat. Togat e zeza do të vendosin për nisje të gjykimit ose kthim sërish për plotësim të hetimeve, nëse vlerësojnë se ka mangësi. Të pandehur përveç qish ministrit Lefter Koka dhe ish antarëve të komisioneve të vlerësimit të ofertës u morën dhe biznesmeni Mirel Mërtiri dhe ish deputeti Alqi Blako, si dhe arkitekti Arben Dervishaj. Ky fundi dhe antarët e komisioneve të vlerësimit të ofertave kanë përfituar bileta udhëtimi dhe qëndrim në hotele jashtë shtetit me pagesa nga pronarët e kompanive që zotërojnë inceneratorët. Në heti janë mbajtur edhe dosjet inceneratorit të Fierit dhe Tiranës. Gjykata e Fierit lanë në Burgër Vis Halimin dhe Musat Gudon që akuzohen se rranë për vdekje 89-vjeçarin Caushea e pasi hynë për të grabitur shtëpinë. Dytërinë dyshohet se ishin në efektin e drogës gjatë grabitjes që përfundoi në vrasje. Gjykata e Fierit lanë në Burgër Vis Halimin dhe Musa Gudon që akuzohen se rranë për vdekje 89-vjeçarin Caushea pasi hynë për të grabitur shtëpinë. Detyrimi dyshohet se ishin në efektin e drogës gjatë grabitjes që përfundoi në vrasje. Dy autorët Musa Gudo dhe Ervis Halimi dhunuan për vdekje 89-vjeçarin Caushea në banesën e tij në Klos të Mallakastrës. Gjyqtari Taulan Banushik pranoi kërkesën e prokurorit Petrit Vuka dhe vendosi t'i lërë në qelim me masën burg pa afat me tre akuza ku më e rënda është ajo e vjedhjes me pasoj vdekjen. Një i mitur ndërkohë po hetohet në gjendje të lirë për mos gallëzim krimi. Në orët e para të 19 nëntorit Ervis Halimi 22 vjeç dhe Musa Gudo 28 vjeç hynë turmatosur me automatik në banesën ku Caushea jetonte me bashkëshorten e sëmur. Dyshimet janë se dy të rinjtë kishin vjedhur edhe një herë më parë shtëpinë ku kishin vënë një kasafort brenda të cilës dyshonin se kishte para. Por kur aty gjetëm vetëm 5.000 lekë, dhënuan ash për dy të moshuarit e përpasoi të plagëve 89-vjeçarin ndërro jetë një ditë më pas në spital. Mbi bazë dëshmisë së një të miturit të përfshirë në grabitjen që përfundoi në krim Musa Gudo dhe Ervis Halimi, kanë qenë në efektin e drogës pasi të tre kishin përdorur hashash. Ndaj avokatët mbrojtës kërkuan Anlis Gjaku për 22-vjeçarin dhe 28-vjeçarin, të cilëve ku arrestuan u gjet dhe automatiku që përdorën për grabitjen. Prokuroria e Fierit ka ngritur tre akuza ndaj Ervis Halimit dhe Musa Gudos, më e rënda është ajo e vjedhjes me dhunë për pasoj vdekjen. Tani juftoj të ndiqni parashikimin e motit. Tani juftoj të ndiqni parashikimin e motit për territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e njëjtë. Parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me rreshje shiu dhe vranësira kalimtare. Rreshjet e shiut do të jenë të pranishme në të gjithë territorin e Shqipërisë dhe pritet që hera herës të jenë në formën e shtrëngatave dhe stuhive të shoqëruara me shkarkesa elektrike. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 15 gradë Celsius. Era do të flyjë me një shpejtësi mesatare, 1-10 metër për sekond, në drejtimin verit perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 9-14 gradë Celsius, Kukës 2-4 gradë Celsius, Peshkopi 3-6 gradë Celsius,
Tiran 10 deri 12 grad Celsius, Durrës 12 deri 14 grad Celsius, Kavaj 12 deri 14 grad Celsius, Elbasan 9 deri 12 grad Celsius, Berat 8 deri 12 grad Celsius, Korç 2 deri 7 grad Celsius, Vlor 11 deri 15 grad Celsius, Gjirokastër 6 deri 11 grad Celsius, Sarandë 8 deri 13 grad Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit për ditën e njëjtë. Territori i Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kjevime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 grad Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 9 grad Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësim mesatare 1 deri në 5 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijnë: Mitrovicë 4 deri 8 grad Celsius, Podujev 1 deri 7 grad Celsius, Skënderaj 2 deri 9 grad Celsius, Pej 4 deri 9 grad Celsius, Prishtinë 2 deri 7 grad Celsius, Gjakov 1 deri 9 grad Celsius, Malishev 3 deri 8 grad Celsius, Gjilan 2 deri 6 grad Celsius, Ferizaj 3 deri 6 grad Celsius, Kaçanik 2 deri 5 grad Celsius, Prizren 2 deri 7 grad Celsius. Të ndëruar të leqikues të Drita Televizion, kjo që gjithë shka e përgatitur në këte edicion informativ. Bashkë dakojmë në edicionat të tjera, dira të jemi rëta kofshëm.